Shuma e mjeteve për mbështetjen e subjekteve politike për këtë vit është rritur për 600.000 euro krahasuar me vitin para prak. Drejtori i zyrës për regjistrim, certifikim dhe kontrollit financiar të subjekteve politike, Besnik Buzhala, ka deklaruar se 15 partit politike në total do të financohen me 4.800.000 euro. Gjithashtu në këtë rekomandim janë të paraqitura edhe dona tabelore për subjektet politike parlamentare, ku për se cilën do me thonë është logariton shuma për subjektin politik, shuma për shpenzimin e deputetve dhe shuma totale për çdo subjekt politik. Kryetari i KQZ-s Kreshnik Radonici tha se kjo pikë e rendit të ditës u miratua me 9 vota pro. Miratohet rekomandimi i zyres, caktohet lartësia mjeteve nga fondi për mbështetjen subjektit politike për vitin 2024, si pas listës të tërzuar nga zyra. Lëvizja vetëvendosje do të mbështetet me 2.052.000 euro, derisa shuma e ndarë për shpenzimet të deputetëve është 228.000 euro. Në total, shuma e ndarë për këtë subjekt politik është 2.280.000 euro. Për PDK-n janë ndarë 684.000 euro, derisa shuma për shpenzimet e deputetëve të kësaj partie është 76.000 euro, që në total janë 760.000 euro. LDK-ja do të ketë në dispozicion 576.000 euro, ndërkohë që shuma e ndarë për shpenzimet e deputetëve është 64.000 euro, ndërsa totali për LDK-n janë ndarë 640.000 euro. Për listën serbe janë ndarë 324.000 euro. Shuma e ndarë për shpenzimet e deputetëve të kësaj partie është 36.000 euro, apo në total 360.000 euro. AK-s janë ndarë 288.000 euro, derisa për shpenzimet e deputetëve 32.000, apo totali 320.000 euro. Pjesa tjetër e fundit i takon partive të vogla të komuniteteve jo shumic që përfaqësohen në kuvendin e Kosovës.